Për 180 vota... Janë 800 vota, ju niku nga diaspora? është duke përir zoti Shehu... Nëse janë 1000 vota nga diaspora... Përshën janë numru këtu, po. Po, 100%. Nëse janë 1000 vota nga diaspora, kalon pa balotazh. Jo, edhe me 100 vota nëse shkojnë të zoti Shehu... Po dëse qëfar komune vogël e trupa elektorale? Jo, janë 1193 vota që i ka i pari dhe 1013 vota i ka i dyti. Me rrëth 100 vota, nëse shkojnë të zoti Shehu. Po janë shumë pak vota, se po flasim për 2210 vota komplet. Komunë të e për e vogël. Komplet, pra. 100 vota e bëjnë diferencen. 2500 vota e në këtë. Licenci është interesant. Jo, po thëmë këta dytë, i pari dhe i dytë, atë e kisha fjallin. Dhe ta shojmë cila ishte komuna tjetër që është numruar komplet Malisheva, po lëvizim me Malishevën? Jo. Jo, nuk s'in ka numruar komplet, por 78%, një trend që besoj që nuk do të ndroj, se 53.08% ka zoti Kastrati i nismës, kurse i dyti është zoti Gzim Krasnisi nga PDK me 18.84%. Nëse ndryshojnë venin e dytë, se dhe mërgat ka shumë vëvëja. Po, sa para bënd që duket se u krye sot. 8.000 kanë votu në këtë Kosovën për mërgatës, që nuk është nëjë problem. 38-40. Ta shojmë Podujevën. Podujeva duket se është në rrugë që të konfirmoj, naturisht 68.14% të numruara, 52.74% zoti Shpejtin Bullisi, ka mbetur prapa me 39.34%, 30% tash doli. Kjo është komuna parë që e fiton lëvizjave dhe zoti Hyseni. Unë të themi se kjo është komuna parë që e fiton. Edhe pavarësisht që ka qenë një zhvillim i kohëve të fundit, 3 ose 4 ish drejtor të Shpejtin Bullisit kanë kalu në anën e krem Hysenit, se pak sa thash Kreziu. Ta shojmë Kamenicën. Edhe kjo është shumë gati që të konfirmohet. Kadri Rahimaj edhe për një mandat. Komuna dytë pra vetëvendosje. Edhe kjo është gati më konfirmohet. Gjitha komunat me shumicë sërbe ka fitu lista sërbe. Në të gjitha, do t'i shkojmë tash me radhë, vetëm shojmë edhe njerë trendin në Mitrovicën e jugut, pra 55.24% gjysma, më shumë se gjysma e votave të numruara, 48.98%. Pra i duhet edhe një presje 3% spaku zoti Tahiri për shpallë fitoren. Si pas gjithë exit polleve, duket se aj që e prezentuam këtu në Klan Kosova ishte më i afërt, unë thash më konservatori, por po del që ka qenë më afërt me këtë rezultat. Gjysma janë numrua Adriatik. Po, 55%. 55%. Kurse në exit pollin që e dhamë në Klan Kosova, zoti Tahiri dilte me 51, ta konfirmoj tash këtu së shpejti, me 51.12%. Pra në margin të gabimit, 51.1 ka qenë zoti Tahiri. Pas 57 dhe 54 në sondazhet e tjera. Dy exit pollet tjera e kanë vënë shumë më lartë. 55, Tu e ki edhe një sfidë serioze, do me thonë këtu ka vota diasporës të mundët me krylojën. Vota diasporës në Mitrovicë. Sa janë për Mitrovicë?